Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Pini uj me kanel në mëngjes dhe ja përfitimet që do të keni. Me aromë dhe delikatesën e saj, kanela është një erës fisnike, me një rol të pas dhe vëndësueshëm në guzhin dhe në trajtimet mjekësore apo ato të bukurisë. Kjo erës në formën e pluhurit është përdorur gjërësisht në trajtimet, kundër problemeve të rrugëve të frimarjes, organeve riprodhuese dhe tretjen. Uj me kanel mund t'ju shoqëroj mjaft mirë gjdo dit dhe t'ju mbrojnë nga një sër virozash. Mjafton të zdini ujnë për një filgjan qaj uj, duhet një luk qaj kanel pluhur. Pas të ketë të zdjer ujnë, Shtoni kanelën dhe lërën i për 10 minuta, sa të tretet plotëstisht duke e trazuar. E mbërsoj me pak mjaltë ose pak sheqerë si pas dëshirës. Si pas dëshirës për më shumë shie dhe vlera, Kur ta konsumoni, mund të shtoni disa feta molë. U shqyësit e ersës. Kanela shumë e pasur me antioksidant, ajo përmban gjithashtu minerale si kalium, kalcium, mangan, hekur, zink dhe magnez. Kjo erës është të mrekulueshme dhe e pasur me vitamina. Lojt e kanelës Në bot, gjendën qindra lojt të kësa erëse. Njërësit përdorin vetëm 4 për tyre, kanela autentike, kanela e kinës, kanela korinte dhe kanela saigon. Kanela pluhur ju vjen në ndim në përpjeket tuaja për të umbur në pesh. Kanelen mund të përzini me tërshër, shër, qaj ose lëngje frutash. Nëse ju jeni minimalist në shie, mund të zidni ujn me kanel, që ofron këto vlera për shëndetin. Kanela për mjërson të nalitetin e lëkurës. Konsumoni të pak të një luk gjelle me kanel në dit, që të mirë një sa më shumë fiber. Kanela largon toksinat dhe përmjërson tonalitetin e lukurës. Ajo është misore me lukurën, e ndjeshme, da dhe rekomandohet kundër akneve dhe problemeve të tjera. Dihmon në rënjë në pesh. Qaj me kanel dhe mjalt është shumë i mirë për të rënjë në pesh. Kombinimi të dyjave shua në rinë dhe parandalon në grënjën e tepërt. Përmjërson funksionet e trurit. Me ujnë me kanel do të jeni më të përqëndruar dhe vigilend. A i vazhdon të përdoret kundër disa së mundjeve, si alë dhe parin kësoni, si dë të këtë më shuarit. Kuron dhimbje në dhëmbit, e rën tjetër kur të dhëmbë dhëmbi, përzdi një pak kanel me mjallë dhe vendosë një direk mbi dhëmb, Në barë një pas në për pak ko dhe më pas lani dhëmbët. Forcon sistemin imunitar dhe dëgjimin. Nëse pini regullisht uj me kanel, sistemi jua imunitar do të jetë me i fort dhe me i mbrojtur nga bakteret dhe virozat. Për më te, për kanela ka aftës tin të rimë këmbë dhe e dëmtuar. Përdorimet e kanelës në shtëpi, përveç të mirave që i stil shëndetit, kanela mund të përdorni në shtëpi edhe për të neutralizuar aromat e këqia, larguar insektet, masajët e të tjerë. Ja që përndohët me trupin, nëse hani një me kanel që të ditë, mjartë dhe kanel janë dy përbërës që shiojnë shumë së bashku. Këto dy përbërës nuk janë vetëm të shishme, por kombinimi siguron përfitimet të maht njëqme edhe për shëndetin tuaj. Êshtë e vërtet, për mira vjet njërzit kanë përdorur këto dy përbërës për të kuruar disa së mundje shëndetësore. Në fakt, mjekësia tradicionale kineze e përdorën kanelën si një mënyrë për të korrigjuar pa barazdit e temperaturës të shkaktuar nga sëmundja ose infekcioni. Mjanti e shparë si një mënyrë për të shpërndarë në grohjes patogene, largimin e toksinave, lehtësimin e dhimbjeve dhe luftimin e dehidratimit. Mjanti ofron karbohidrate të thjeshta në formës të sheqerna naturale, që rrjedhin nga bimët të cilat janë lehtësisht të treqme, duke siguruar energji. Njështit e kam përdorë mjaltin me kanel shumë vite më parë. Mjaltin nuk s'ka donë dhe shumë vite më parë kanela kishtë një vlerë të për të madhe, sa që vetëm një perandor mund të amerte atës t'i dhurat. Por sot, kohërat kanë ndryshuar dhe kushtë do mund t'i përdorë për qëllimet të ndryshme, nërko që shkenca ka përvuar përfitimet e tyre të ndryshme shëndetësore. Përveç kësaj, përzirja e mjaltit me kanel është shumë e shishme dhe një ko të i përshëndechme. Këtu do të gjeni përfitimet nga kjo përzirje. Parandalon plakjen, përmirson funksionet e zemrës, lufton infekcionet bakteriale, dimon direkt në humbin e peshës. Efektit magjike të kanelës, dhe jasë të që ajo kuron. Duke njohër efektet e rezikshme të ibuprofenit në sistemin kardiovaskular, roli i kanelës është një zëvëndëstim perfekt i ibuprofenit. Kërkimet e fundit kanë të reguar se kanela është efektive në reduktimin e dhimbjeve, të cilat shkaktohen për shkak të periodave, por edhe në shumë dhimbje të tjera. Krahastimi i intensitetit të karnellës dhe ibuprofenit në trajtimin e dhimbjeve është bërë nga një grup kërkuesish. Ata bërë një eksperiment duke i dhënë një grup i vajzash 400 mg ibuprofen dhe një grup i tjetër 420 mg karnell. U pas se karnella kishtë të pothuaj se të njëtët rezultate me ibuprofenin, gjithashtu duke i njohër efektet e rezikshme të ibuprofenit në sistemi kardiovaskular, roli i kanelës është një zëvëndëstim perfekt, sepse ajo ka një rol pozitiv, si në presionin e ullët, ashtu edhe në presionin e lartë të gjakut. Antibakterial natural Ajo ka veti antibakteriale dhe antifungale, a e sa të pengoj në rritin e baktereve dhe kërpudhave, ose ata që janë përgjegjës për shpërtimet e sëmundjeve të ushimit bartës me bakterës i helikobakter piroli, i cili lëviz në heshtje në stomak duke shkaktuar vjelje dhe urtë të rëndë. Svogëlon dhimve në shkaktuar nga artriti Në një studim të kryo në Universitetin e Kopenhagenit, pacientëve që u kishin dhënë një gjusë më lukë qaj, kanel të kombinuar me një lukë gjellë e mjaltë gjdo ditë para mëngjesit, konstantuan një letësim për dhimve në artritit. A e sa mund të ecnin pas një jave, pas një shqetësim? Dihmon në problemet me kap slëkun. Ajo është një burimi i fibrave, kalciumit, hekurit dhe magnezit. Duke që në pasur me fibra dietike, mund të ndimoj edhe në lehtësimin nga kap slëku. E që dhimbjen menstruale. Për dhimbjet menstruale, kur keni nevoj, provoni të hidni një lukë qaj kanelle të një filxan qaj të ngrot bimor do t'ju habisin me rezultatet, Aleat për të luftuar infertilitetin. Kjo erës është mrekullueshme, sepse në të disa stodimeve, rrit hormonin e progreseronit dhe ullë prodhimin e testosteronit e gëgrat duke ndimua kështu në balancimin e hormoneve. Përmjërson kujtesën Si pas disa kërkimeve, aroma dhe shia e kaneles janë dzitëse në përmjërsimin e kujtesës, Pikërisht për këtë arsye, ajo duket një zgjidhje e shkëlqyer natyrale për disa sëmundje neurodegenerative. Ilaç për dhimbjet e fytit. Kanella është një zgjidhje e shkëlqyer për dhimbjet e fytit. Në një enë zdeni një filxhan ujë duke i shtuar dy lugë mjalt, tre kanellë dhe pak piper. E lini për disa minuta dhe më pas e pini. Aroma djegëse në 1 minutë do t'ju hapë të gjitha rrugët respiratore. Përdorimi i kanelës mund të jem një dnime madhe në rastin e diabetit, veçanërish nësë konsumohet në një regjim ditor bazik. Ekspertët mendojnë sa jo ka karakteristika dhe funksionet të njashme me insulinën, e cila prodhojnë nga trupi. Nga anë atjetër kanela ka veti shumë të mira antibakteriale, sa si a rekomanduar ditor e kanelës është du luk gjellë në ditë dhe mënura e përdorimit është kjo. Përbërësit janë, dy lukë gjele kanel pluhur, një gotuj, përgatitja, përzdini mirë për bërstit dhe më pas përzdirjen, konsumoni dyrë në dit për 5-10 dit nga një lukë gjele. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to, palimin diri që e pat video në tonë, Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.